ndëruar kryetari kuvendit, ndëruar kabinet qeveritar, kryeministër, ndëruar kolegë deputet, media dhe qytetar. Unë do të ndalim shkurtimisht tek sektori energetik, sepse është shumë aktual dhe trendi i tij është jo stabilizues. Kemi ngritur shqetësimin tonë që në fillim të mandatit qeverisë Kurti 2. Kemi paralajmëruar për rreziqet që i kanë nosen vendit nga mafia energetike. Kemi përmendur aktere firma të involvura. Kemi ngritur komisione hetimore me shumë mund. Kemi zbardhur rrjedhjen e paras në mënyrë të pakontrolluar për shumë më shumë se 2 vite. Kemi dhënë rekomandime, sugjerime, opsione dhe gjitha këto kanë rënë në vesh të shurdhër të kryeministrit aktual dhe të qeverisë së tij. Sepse më tash është bërë qartë që ai personalisht dhe jo vetëm ka qenë dhe është në dieni dhe i zhytur thellë në kthetrat e mafisë energjetike të Kosovës prej vitesh. Milioni ta ilustroj këtë shumë shkurt. Për 2 vite qeverisë nga buxheti konsoliduar i Kosovës kanë dalur mbi 500 milion euro mjete. Të gjitha këto mjete kanë shkuar në drejtim të sektorit energjetik. Shumica nga këto krejtësisht të paplanifikuara, pra jashtë linjave buxhetore. Në emër të subvencionimit, në emër të importit të energjisë, në emër të remonteve termocentraleve, herë në drejtim të KEKut, herë në drejtim të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, herë në drejtim të KECit dhe KESKOS. Pra, e tërë kjo shumë e paras ka dhënë rezultat zero në ekonomi, zero në industrinë e prodhimit vendore energjetik. Asnjë rezultat. Këto 500 milion euro kanë edhe aktertëve të njohur, de facto dhe de jure. I kryesuar nga kryeministri Kurti, njërin nga aktert kryesor, ministri i Financave Hekuran Murati, Arton Rizvanulli, ministri i Ekonomisë, Martin Berisha, ambasador dhe këshilltar special i kryeministrit dhe në fund drejtori i KEKut. Pra këta janë 5 aktert kryesor të 500 milionshit për 2 vitet që po i lëm pas në sektorin energjetik. Ndash që unë i pjesë e mafisë energjetike, ndash që unë i pjesë e qeverisë Kurti 2, por rezultatet janë këto. 500 milion në sektorin energjetik nga pas akter që i kanë menaxhuar, rezultatit zero. Ju lutem ndryshoni, me 500 milion kapacitetet tona energjetike do duhet ishin ndryshe. Ju falënderit.